fatmirësisht që nga periudhja e nisjes së limitimeve apo masave kufizuese kanë kaluar 2 muaj, mirë po megjithatë buxheti nuk është damtuar ashtu siç kanë pritë ekspertët. Deri në ditën e sotme që vjen 60 ditë pas fillimit të masave kufizuese, doganat e Kosovës raportojnë një rënje prej vetëm 35 milion euro në raport me vitin e kaluar, që është një performancë jashtëzakonisht e mirë dhe na bën shumë optimistë edhe për periudhën e ardhshme.